do të paguim për sterilizimin i cili u kushton 83 herë më shumë se sa që kushtonte para kësaj analize. Para kësaj, më falni, kësaj firme me këti partneriteti. 83 herë më shumë. Duke i dorëzuar, duke marrë vetë se prapa kompanisë ju garantoj mi për mi, është Rama dhe Beqja, duke marrë të gjitha mjetet e blera ultramoderne, na institucioni institucioni shtetësis, sterilizator të fjalës fundit, lokacione ndërtesa treja, dhe si denim duhet të paguajnë 83 herë më shumë. Çfarë ndodh? Nuk ndodh vetëm se duhet të paguajnë 83 herë më shumë. Po ndodh që mira shqiptar nuk mund të operohen. Sepse spitalet nuk kanë fonde për të paguar setet e operacionit. Kriminalëve barbarë si Rama, Beqja dhe ata që ekzekutojnë këtë operacion kriminal. Nuk kanë fonde. Çfarë ndodh? Ndodh se çekapi i kushërirës i bashkëshortës kushëririt Tedi Rams, Vilma Nushi, vje keq, se është dhe grua, po do t'i thoja shumë gjëra sot. Shpenzon qina milion dhe regjistron 10 mijëra njerëz që janë ndarë nga jeta prej shumë vitesh. Emigrant që kanë lanë Shqipërinë prej vitesh tëra. Dhe këto janë të gjitha dëshmi e Komisionit Kontrollit Lartë të Shtetit. Janë zyrtarë. Dhe këto konstatime zyrtare janë vetëm maja e icebergut. Sepse komisioni normal nuk mund të ketë një audit in extenso. Por natyrisht me ato kapacitet që ka ai merr disa monstra. Mosra që i shqyrton. Kështu janë koncesionet tjera, por një gjë, me PPP-t me cilat ndanë parat Edi Rama, fondi tyre këte vit është më i madh se gjithë fondi rritjes rrogave dhe pensioneve për shqiptarët. Është më i madh. Tre herë më i madh, e tha Dori, se fondi i ndihmës ekonomike. Imaginoni se ku kanë arritur. Kanë katandis në 64.000 persona ndihmën ekonomike. Ju garantoj që Shqipëria sot në gjithë kriteret, më minimale, ka dhe duhet të ketë të paktën 200.000 persona ndihmë ekonomike.